Kujen youtubera, kujen i gamera, mirë sërët në Gamecast TV, unë jam Etsi, jam qëtu në PlayStation 4, jam me Lunin, jam me, që shëko kjo emnin, Blendi, edhe kjo Kani Gaming, edhe një farë dzifa, po aju nisë, para se mu përshëndet, na që shtu qenë, na polisëm, qëta është mundër i mu nisë, i kina, përshëndet i shok. I kum lun një tri ma, pa nuk i kina lujt, po, si që shkom po, unë e që aty më kanë pëlqy fort, ta është duhet me i, di ka qëtu. Cak. Shumë, së është shumë e zërshme, nështë se pasan nuk është. Ja, po gjujke që aty unë është. Unë e eca, dhe sa jam shku larë. Oh, fuck, në në kes. Ko qitë një pak, mosu. Ma e ka dalë të shikë e dalë. Hatë dhe shuqyrë. Kështë që këtë mëna me e? Hatë dhe shuqyrë. Lëmë, pret më në lëmë. Lëmë, pret më rëse mujta me ecë. Qo më kjo? A patë diqka zërshë të una? Po, valaj zërshë. Këtë ku janë ozora. Sa e kalova, qëta është po vi? Mosë më shko një nërgë, ej! Më në të shku mirë, më në pjesë, të shku mirë, na. A shumë mirë një shku që ka qa? E qa me bota shku, e qa më bënë e të këtune për këto mure, mërë vla? O, hen më është me i. Aha. Kuku, ku që varë sendi, ej! A e një hiqë tu që të rrëth? E këni pa sa mirë? Jo, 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 jo. Ti 4-3, unë jam i 2, ti kom të të tash. I fundit. Unë jam i fundit. A e të ranë zënë krejtëve. Jo, tje. Rrëme si e bërës atë të shumë. A jam të shku mirë, po unë e hina një... Një të... Që hi me një farë ase lupë që i thënë ase se ceva. Po, mirë. Graj drejt mirë i të shku. Po, mirë. Që atë graj drejt mirë. E ki checkpointin. Sko shonë sa mu përshto atu në qëtu me qëtë gjistik pëconit, a? A ki originalin a falsin? E kom originalin a mo jë mësu këto, në Xbox. Qëtë dikon pësho? Në me dyti ka një gaming e nukon e thëmë përfora. Ha! Ku duhet me hi? A veç mësë më thuj se u duft me hi që aty më randa në to turbina dzeza. Se di ku je. Që tu nëllë burën, që rëlloni edhe kjo. Lënë ku e du shku ti lënë. Mas tina është ka se këtë dhënë. Që lap 2 e më stash. A hi në lap 2 a? Shumë e shkurë të ka. Prejtë prajtë. Prejtë që aty lënë. Nëse kanonet. Shkurë kjo. A të presë në firë është e me. Ja, s'ko shonës ej, s'ko shonës këto me kalu. Je dhe se që stash e shonë që ka mërë të ej. Po ti ka përcen, une i dyti kesh, i treti. Po po gju... Adi tash. Ej, ku duhet me hi mërë vla, jeni të dit ju? Qëve me si veç pak, a jeti që kjo nalë... Po, i bërë. Gaj drejt, rëkën që të cishu të abeshe që shtë dhe veç gafë. Ej, kalu. Rëkën që ashtë të cashtë, bravo. Po unë jom i shtu. Po unë jom i një qinere shtu. Grajnalt, tash grajnalt. Po jom i një qinere, po së Po së kam këcen? Jo mërë mund kak sy mërë, ja kë shumë. Jo, valo. Qe, valo. Qyve së të këcen? Jo, që qëta shë kopi, valo. Hajde, që qëta shë kopi, a ditë sërë jo mi mranda e. Nuk këtëkja. Valo, që të krivane. Që tonë ta shërden e. Une që 3-4 herë jo mi që shtu edhe bëjshë respawn burë. Ku, së interesant të punë. Ndiqka që shtu s'kom po, halo, mi mishti një mbi një sende me t'habit burë. Lën, a i dyti a? Kush është i dyti? Kani kjo e ka pas të kalu? Kani, kani është i dyti, se kani e kërë mësë, në basë me një ke. Hajde, ta shi treti, bile mu isha me në zonë. Une e kom me lën një, me rën një me jetë gazë. Dhe me a? Po, halo, se së kam punën kjo. Rëdyshi. E që ta edhe shumë karabërthaft. A ki originalin? Po po, po së kam punën. Shumë interesant, a kështu kur pjandroj këto. Kur pjandroj pullat në rëdyshin, kur peqes tjetër që ka na i opcion tjetër po punën. E kështu kur e kom gaz me jep, kejt ka dole po shkon.
Po do sigur, nëse më trash kur ishim bllë më shok, që shtatin ushtyshëm e sëmec ke kirri, tani është isha çelë dyshi s'po punën. Erdha pet çtu ndodhet. Ai. Se për të sanë po. Mo more. Ku ngula e? I më nëmë bële pak me këtë kjerën, më se le. Po s'mujta se e ka pa me asine. Hajtë rëllën që tash, në shtatë bënë. Shtatë bënë, që? Që Samir tash? Nabë, Shtëve në dyja e mi pa e prit. O lëne, e kalove, a se kalove? Aro lëne, a? A tha veç pak pritni. Kam për të kërë farë se kam kalu. Me shtim parti për thët. Që pas ka ndërë që në kërpullin. Prej tash. Ja mini. Që e unë e erda tash po po. Unë e erda o petë qëtu. Hin. Opa. Bravo, shumë je. Prej tash. Masë shëngullin mirë. Këta e u përmë në opa. Da, beson se qështu kom provu edhe se kap ke burë. Ta shë pecko me kap. Për qështu me këtujtë nëllë, ta shë kapi. Ja, e kapa. Ja, a pëshe? Shumë interesant kje edhe pak pare që shumë. Me cime se e më sëngullë, kështë atë dhe me porë në kryje. E qiti këto lonin. Rejtën i dëpt. Për që u dalë mërë kjo pikerit? E ka që të rritë, së është mund të rritë. Hajde që shtu përpërvej. E ta është mora pak ma shumë hajtë. Së ta është... Iro, ja, ka t'jo. Që? Dë në fa? Oh, shet! Që është mërë vla? A, po, dule aji. I treti vend dë në fa. Ka një dytja i treti gjithë. Hajde. Se ka pa këto? Ja, boostin. Ja, nëse zgabojmë duke të kopa se këmë shyë. Koku. Unë duke t'ja njësi me t'por. Aaa, këmë kujtu që dhëtë në i valaj. O, unë gullim tonë qëtu. Qaj zëtë një arikverës t'u i gra, edhe u pëthy. Pëj ta qas pakerin kështu jashtë. Tretje në ofër, ta shvullroj, diku me na shpërnda. A, ola. Edhe dy vetë kënë me neve t'u lujtë, po i qiti rjeti, as di qka dullin, a u drëzun. Ja u ka shim po pasën. Po. Ku me di, ta shena mbet une kjo blendi edhe që kjo farë Kani Gaming. Së është Kani... Së është Kani a i shok jem i Macedonis. Të Kani nëse tu qyrë qëto ta unë kësha Ljoqken. Edhe ndohet jena tu afru dika, po. Jena tu afru. Ku këqyre nëllë që shështë e i? U kone e kanë të bu live stream edhe kisha qef me i me to. E jo më fakt me i po me bu... O, mësëm që ti ashtë rrugja manet. Mi arre dzu dokumente, se kesh nevoje tash një moderatori tina e vej ta sheko skojpin. E tash ma halzo e tja buna dhe dhe të thire tja no tja të bëkej live streamin. Dhe ku kesh. E tash, une po ko qes pak që tu se spodi, që ka buot me juve. E la grajo. Moshja. A dhe, po të më kukuu. Ja, se ka e zërshme që qa që më thonë. Jo, a? Me shkim ngulli, e di që kim ngulli. Se? A ngulli. Unë së ngulli, alo? E, dje që ashtu i kini atë 3-4 cu, po që ashtu me që ashtu i farë kontinira dhe me takë si jonë, mështë. Qetër babarë. Unë alo, jom të qëndru. A, a, që ka shumë ngulli, e? A, di që kërë të ngulli, unë, e? A, ma alo, ka e që në që në veç që do vjerën edhe pak me shumë paska që se te i për shumë për mi plas gjarë të tupaj buna dhe që tash ungulla më zbaj gare po alloj më që si ungulla po alloj pis filimit ku ku ma mi me si po heq sa që sa që mo amore më shumë gënë që si kontinuja se ki më ngull dhije ku ku shumë pas ka pasi. Ti thash së është të zërë? Je, adin kështë këka... Po me kujtu dhe që vesh pak, po të sene. A më tash... Jo, vëlla, po të gjujke që edhe kjo pas ka ra. A, lo, e së tash më rriva petë kur orë, vësh i sholla zbimo.
Po që ka që shpejt për mbrinti aty ja? Oh, më zbaj vara. Oh, më zbaj vara. Hajde. Ta fin qa kipe në vodrajt. Kapu, kapu, bravo, bravo. Hajde, shu, bravo. Mo më zdenet. A ngule? Mo! Pu! A ngule? Po jo, që su... A të shkojnë bashkë për presi të, për shkojnë ka dojnë. Hajde, hajde, nisu. Një njëm njës atin, për e që më pikër për dalë. Mënë është një zonë. A do na me kryna që të najhera jo? U, traf kërë. Si dhjetë do ma kje kryvi. Mo! Bravo! O, më smutë cëllë. Të pa, shtu dalë, jashtë rrugë. Hajde, ku jo marrë sashe e? Mo, ku? Po, dhe ka dhe kur të kryjë, sashe. Ate ngullu për e dika ngullu se shumë herët për kryjën. Ate të rez. Se une i tretje e ka kalu aja? Aje pas ka kalu? U pasha zotin e kryva. A dhe shola që pojntin, e mira që pojntin e kënjëve. A e pas ka kalu? Po, ola, e pas ka e, zolove. Unë ti të bo... Ku? Eo? Eo? Ty bendiv shaka e marrë sash. A e pas ka shku, a e lap dyta? Po, a e lap dyta ka i... Bac, shumë jë marrë, da? Shumë jë marrë tash. Gjëna me dështu. A vështë të farë që se zishme. Gjëna pasha zotën me dështu tash. Kuku! E kryve. Po e kryva. E, da. Në largje, larneve, veç hajtë se s'la bëjt dhe në fërë, se dhe një jenë në ta bëjt dhe në fërë. Do është ti edhe njëre me kalu ato? Po amë, buët. Kape. Bravo. Top. Mu ka do këse s'ku me kape ej. Edhe mu. Ata isha nga këtaj në nërë pisë fillimin. A, po gëtë une... DNF po gëtë une edhe që t'loj. Jesë t'a bëjnë, dhe mirë dhe në primë t'a bu. Valaj, këta ju kom të fort, se du ma bu DNF. Ti shkon gafi e shuki me zispres. E që agu me gafin me qatë gëto, ja ham bu bana, qka? Po e, ka marrë, pet. A e ka kaluaj për s'dytja? Po, a e ty vetasht e ditë në gëllit, po. A e ki pa interesant, kur mundosh ti pari me kalu një sen të smundesh, kur e kalon dikush i nati, diqysh, edhe me njere e kalon burë. Si une, si e kum pa që e ka kaluaj? A e një që ty alo? Unë më rriva që t'hija në malvajt. Të ka... E në zonë ato e halua, i pare. Psa, roa ja? Po, fail e ka bu. Pa e që të në zënë se kështë ne bëme porën këto. Unë për bëjme të porën stash. Më zbaj gare. Ajde. Gullu bre blen pak. Mo! Qyre mor s'kam do dhe? Qyre s'kam do? Aaaa, qa shtë që më bo nervoz shumë burë. Me bo më këthujo petë në basko me të myta. Qe hajtë dhe shuqërë. A e një aty e ka lutë? A, njën i ra. Një më halovë. Njën i ra. A e kalove, a? Edhe pak, në. A te brej, den, ndikom ti mu, gullu me se dhe njëre. A që që t'ngulla. Jo. Po t'nguci. Ti e ngulla, Allah. Jo, mërë e? Jo, mërë më së ngull? A, bërë ti? Jo, unë e hina. Ate, kryje. Ku me kry? A ti s'o ka? Puta! E tash, me bu me hup. E, shtash e ka morë. E. Jo, valoj, valoj që kam kishë dhe ka për rispon. Hajde tash, meci. Sa që si, a mundesh me ditë sa që si ken? Zdi, valoj, 5-6 zosh ken, kështu amon, tu ken, ka 2 cupa, ka 3. Jo, mëre, që si, më vullroj da që si. 5, 6, 7, 8, 9, let valoj, që mërë kjo, e, për i parë. Ha?
Tash po pretë edhe krysë për dhe me hipin bëllu, me ndak shpire. Kuku. Qëre tash, qëre, qëre tash kur boj farë gabimi, veç këqëre tash. Ja tash u adaptova. Tash u adaptova. Ja këmë rrasë se mi i parë, se mune ke mi i parë. E li ferë, sa dhe. A më inone. Pak ma pak përra ti. A që ta s'ka mujtë me mara? Qfar fati? Ju dhe? Ku? Në është atë lënë dytën? Ja, ja. Zdu me... Du mi abo une... Hin. Ja, hin, qëta, ja, që. Ja, ja, hin! Hin. Ja, hin, hin. Ku? S'kum po që si videoj. Ku, ku, apo shem bas që ako? Atë lonin e qiti rjeti, ishala kem fat na. Unë jëmë shtatin këtu level, jëmë të ushtuj me këta, mi u thonë profi këtyn merë, duhet mi u thirë profi, a qka? Nuk e di, në ashta, dhe të mi lërësu vetën, që të rëkosh. Qaj e kërësurja. Kesh të dollë, njoni veç, njoni flytëroj. Edhe që këtë peluj ka që këtë djallë i ri. A di shola po... Opa, pëm do këtë veta sikur aje gora të... Që është tjerë taj fejt me... Së përmi bashmi, si Fast and Furious është. Pak jëm hi ashtë rrugë e veç në është ta skodert. Jo, skodert, po ka derta! Ku, shpejt është. I treti, hajt, hajt, ik. Atë se e kjeni valroj, dhe në atjes kjeni e ujtë me kry. Po dhe, po qa jo është, mos të ngutim hiq. Kajni ngutin zi. I kuaj ti ti blend, se ne s'naromu... Po, zdi vlo me sa njerën, kum fol, une as s'ku mujt. Vede me ka lume për kërujt, që këna i mështë një shqitor që e ke buatën atë... E... Shpre pësë ndojnë a Los Santos, në ablen... Në ka lëzupë, s'ku me ditë, s'ma krenu veshën një. Po jo, po plot kanë fol aty e që kum ditë burë, s'ka shonë se une me mbajt me në burë. Ta shën bas s'kismet, ish më standin, nuk të haroj, a? A o në këtu të gjithë online jem. I kamë do shukë tjerë që lina pa ta... Ku, ku veç këshirë nërë që apë nga prejtë ej? U dhe që ta pëtë të më valrodi në ekstrem një fut. Kështu e ishtir. Ku? Apo shumë hard. Zdi, ku, ku, qërë ej? Ku? S'kom pa që ështu të diqka. Hiq. Qa kjo veç... Ndohë këtë qëtash veç Janisi. Janisi, Allah, që e bëna... Përhaj. Ha! Këtë që më him do këtë. Jo valoha mirë Ina. Jo mirë valoha. O ngulla mi kesh. Më ka bojt kjerë. Kukus di që kam të bo. Kukus di që kam të bo, besome. Shumë këka... Qënohën e karra bëth. Po dhe? I shola po bini apet me le... Opa jes. Mo! O shumë ishtash. Mo! Që te first person vets. Mo! Kuku, sa zarë shtu e! O, ngulla, në këse bre, se më ka në zonë kjerë. Që ku më ka këthy? A, normal mërë kjo? Më një parë. Ku? Pa, më shetë, ngulla, ngulla. Jas, pas kam, së pëmë, ka ka shumë zërshme. Jo, bre, nuk ka shumë zërë. O, peti pari unë, e? Hajde që shtu. Që kjo kani e kaloj. E, mu ka ndirë zdurët krejt që tu. Pse? Ja la, mu pak. Hajde tash kapu, kapu. Bravo, Osiris, ta hongë shaj zemre tem. A dhe mora që... Që kë pojintin. Ku po e zërë. Ku o mërë vlo që kjo që kë pojint? Aha. A dhe sholla po i mirë, yes. A se kalove ti aloha? Ja, ka vërti, a krejti ku ka vërti. Ta shë me ndak shyri, jem ko e za, i treti stash më ta që. I dyti. Oh, shit, ku jem gullo, aj. Une dolla i pari veç i shala e mbaje që t'pëzit. Për mu s'ke diçka që ty komplikume. Kaj në komplikin zi. Jela për mu, papa. Ku duhet tash mëre? Hajtë si stash i vjene, jem zu. A di që është latë me dy lopa më dhe këta, në alë, po, me dy lopa që e. Aha.
Apo të atë të ngjësh. Po thosh, a? Po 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 me dilo pas ku ku jam ngul kesh. Pra kesh i qitem për të pushtet kallzën. Lap një of gjatën, lap një. Edhi alo, alo, alo nuk më ka asine, alo nuk jam dal lap 2 une. Po mundona me dal lap 2. O, shumë hi, po kesh. Ali në shollave krybi stash se te i prezeshme. Unë që kemë ndodhë me këpëm. Për mu unë nuk di që është po ata fatin që shtu që kash. Let me kalu burë. Po ka njerët, që është e në fitor qërëske, qërëske ka përcet. Po dhe po që ajo është, ka njerët diqka let mbet aty me muj. Njeti, njeti me në muj, njeti me në muj. Qëta shë jo mi lap 2? Mo, mo bre pse bre gjeth me... Me groh parën herë ma mirë se dytën herë, a dim se, se shlirohet njerë i dytën herë, me ndonë se din, okay. E hanë. Qa e hanë qashtë e këmë? Ku? Valla tash nëse hupi keq jo ma, keq shumë. Zvin me hupu në që... O, mo bre, për pak. E ku, ku je, alos, aloj atje a? Qesh këmë e jem. Aloj atje a? Po dhe. Më zboj gore. E jem keni në zonë të zi, ku valla pi fillimit jem. A Blendi, Blendi a ke? A Blend, ku për ty? Po tash po ta kthej unë që ta që ma bo në lojën e parë, a? Po në të kam të qatë qysht, jasë nuk i kam përgjën qysht me kry. Po qysht unë veç drejt, veç jep i gazë, që? Kur gjo tjetër? Veç jep i gazë. Shalasin po të kjerë. Po ti më sprek, as analog, as kur gjo më sprek? Nuk ki nevoj me prejk. E ka pak po se kesh të ngull. Erda unë, gati jom. Kesh dytja? Po, e që kë, ka një aura edhe kë, a? Zdi, pa shazot. Oh, yes, e buna. Tepër, tepër, te ka diçka dhe e mirë, ka kështë edhe interesant. E mirë është shumë, po më përqenë që është s'ka ma shumë që si që unë erda për dytën herë. Veç gaz. E, ta shë dhe në kriva. Veç gaz, uuuu, so ki me gro, ti me orde ishtu. Veç gaz kena thun. Një zeti checkpoint lopit por, ku ku. Ku ku, që shpikaloj ishto. Beson, kape, bra. Ta shish duft une, me kalu qito, pa as të një gabim. Si mukun që është e drejt kështu, apë kuptan. Kape. Kjerët në dyru të antikro. Po, po edhe e kalova pa asë të një gabim. Allah ila, kejt e kjerët. Po, Allah, që e kalova me njere. Hadi shola për kryjën e me tore, stash. Hadi shola ti bile dytin vend. A e ka kry dikush e ka... Tretin e a? Po, që e lalej. Dolej, u dërzu, mos mu dërzoni u shtort. Mos mu dërzoni, se nuk është zor kjo. Jo, la, zderzun akur pak, bile, bile, bile pa mënu një dhe tëre. A e din ti u konë një map aty një Xbox me Gagen e me këta të jarona që kum lujt? Ravsh, smuj me thonë sa kena lujt, mu kom dash mu dërzu po i nati nuk mlekja, deri sa e kalum. Kësi, si kur që si mi jep një pes, që si e kështu mu cil, edhe me gjujt mi dis baneseve duesh me hi. Shumë zër me hi mi dis baneseve. A ke vrej që i ka njerë kur se bënd të bënd bëhet gëtonë, dyqysh tjetë të shimë se në nësë me dhëtë përshamë. E sa jara unë e këm dash me thy Xboxin e kompiterin e gjojstikin i, po thom ka njerë, tamon të dash me thy, thom ka dalë, ej, se 40 euro, 50 euro po bën një gjojstik. Mërë vetën me të mira, mërë vetën me të mira, ndalu, mës të gjojstika edhe u kry. A pa ti shkon i prejsh të bilje dhe 5 më tërë, po? Ju që jeni të e këshyrë që të video, nesër keni mi pa krejt që keni qef ju me këshyrë challenge që si me top, nesër du me mbaru një challenge, keni me pas videon, keni me këshyrë nesër videon, e mbas nesër kena me mundu mi shti topat në qatë challenge që ku me ndrejshu, ne ku me dalë diqka perfekt, edhe plus në qatë channel po me ndoj mi shti shumë sende interesante jo veç gaming, kom thonë si në filim, edhe nese kom ju pëlqy që ajo që po bëj e si pas shikimeve që i pi u sho që jeni të u këshyr pësho që pi u pëlqen
që si farloj videove edhe kena me vazhdu gjithqysh. Bravo ej! Shok më mërmen që si u ka pëlqy që ki video, mos rëmë më bo share, like, comment edhe shqie video nashme. Shtatin level. Asë të drive nuk e kom dejnë fund, dejnë gjys e kom, asë dejnë gjys. Shqim.